falem dhe rritë koleg, në ruar kolegë, parës e ty në fjallën për sportistët e litarë, apo artistët e litarë, do doja t'i bëja dy kujtesta, Ministri të Rendit, Ministri të Bronsëm, për t'i thënë që mes qitetarëve dhe policëve, ka një tampon, dhe ki tampon është ligji, dhe etika profesionale, shu që shoqërimi të përtë, mbajtja e të pruar në përkomisariat e qytetarëve dhe artistët të tiranës ishte e të pruar dhe jashtë ligjit. Sepse, nuk duhet të mbajmë dhe prime barbare mbi artistët dhe me popullin, sepse artistët janë nderi kombit. Ashtu si që thamë për doktorët në këtë situatë që i në erojnë tanë të ditës, ashtu themi në mënirë të përjetës me artistët janë nderi kombit, ne do ikim do ikin dhe brezat të tjerë, për ata do të ngelen, së do të dhjenë për jetë të brezave. Dhe kujtesa e ditë që ka të bëjë me ministrin, ka të bëjë me atët që ka i tha për rënje e shtetit në 97 dhe staten, apo në vitet të tjera, dua të them që këtë gjëne duhet duat t'ja lëm historianve, t'ja lëm studiusve dhe shkencës, dhe për kujtes me që ne kemi përjetuar atë periut të vështirë të marëzis shqiptare në e dhe shtatë dhe në qytetin e Sarandës, do i kujtoj vetëm tre gjera për të reguar që kishte dhe ka patur ndërirje nga jashtë dhe po e them këtë me që fjala i me poshtë për artistët dhe sportistët dhe litarë do këtë lidhje. Tre gujtesa, në tre momente dhe vogla, u sulmua polici i fundit në bankën e Saransë, zinë kam shpëtuar unë, dhe krijetarën e komitetit musliman. Pse u shoqërua? Pse u sulmua? Koptojët kush sel dhe ndikon për të këtolerizmi fetar që ne kemi në Shqipëri. E dyta, usulmuan gazetarët që dhanë lajmin se kush e dojgji bazën u shtarake. Të cilët në mënirë të rastishme duke shokirua një gazetar grekës, e kam shpëtuar unë me një gazetar grek, i cili është prosh, gazetari pro shqiptari, i cili dhe para pak ditëve dhe ka vite ka thënë. E keni në sirtar borgjin që ju ka grejqia, por ju nuk dini të amini ose nuk e keni kërkuar. Nuk e keni kërkuar sepse Ata që ka nikur nga parlamenti dhe ju që jeni këtu, jeni pjesë e shqytjeve që keni bërë dhe tratative të mdaja asusë si që keni bërë ato marveshje tratare të dia palët për detin dhe për sot një tjetër. Dhe pika e tret ka të bëj, unë isha qitetar i thjesht dhe intelektual i thjesht. Përse u usurmova unë, unë nuk isha punuar në as një administrat, as socialiste, as demokratike. Kuptojët vetë pse, sepse isha një qitetar atë djetar tre këto fakte bëjnë të tregojnë që në ndërrijet në jug në 97-ën, ndaj dhe erdi Romano Prodi në Gjirokastrë, sepse kishtë ndërrijet nga vëndet të qinje. Por të këthirë tek situata dhe të ligji i sotëm, stajat e 703 për sportistët elitarë. Sportistët elitarë e kishin të domozdoshëm dhe vite më parë këtë trajtim për të mos në u larguar aso që në janë me djetra sportist të cilët kanë mbajtur dhe mbajnë tani fanela të shteteve të tjera. Sportistët elitar duhet a kishin trajtimin atyre kuru duhet jo pas të vjeli me gjithë kemi dhe do të kemi gjithmonë breza sportistës që ju duhet qoftë trajtimi veçant qoftë pensioni special apo i posaqëm. Sportistët, elitar, u përdorën nga qarqet shoviniste dhe u morën për e tyre dhe ndruan emrat dhe fanelën. Shabanët, apo piroleshi, apo shikishin emrin, atë tjerë për të mosilën pa emër. shteti i ka praktisur sportistët. Sporti gjatë periudus e pandemis nuk kundimua, ose ishte grupi shëqëror më mëvones më që mund të priste ndimën që i bërë të i bënde shtetit rëzuat godinën, por jo teatrin dhe aktorët, duke përmbisur atë të që tha krije ministri, teatri nuk është vetëm skena. Teatri janë aktorët, janë artistët, është shpirti tyre i trupëzuar të personajët. Duke të qartë, bashkëpunimi i qartjeve dhe reglave të tyre për rënimin e kulturës shqiptare, të këmbinë si kërpudat, bustet e kriminelve dhe kriket e mëkëtarve shqiptarë të shqiturë. Duhet ju them që jo vetëm trajtimin e artistëve dhe sportistëve, por duhet në vëmëdhënje dhe madhe të mposhtet strategia e organizuar e grupeve anti-shqiptare dhe e qarqeve të tjera dhe e soroistëve që janë vutur me, me, me gjithë mënirat për të shkatruar kulturën dhe historinë shqiptare tani në këtë moment kur duhet të ishim në zenithin e kërkesave për bashkimin e shqiptareve.